Doemos Allahi ka dërgu ka një pejgamber. E çfarë moto, çfarë detyre, misioni kanë pas pejgamberët e Allahit? Eni abudullah, o populli jem, vetëm Allahun adhuroni. Atina mbështetu, atina friksoju, vetëm atina shpreso. Ata duhet me desht. E wajtanibu tagut edhe largonu çdo besime të kota. Tagut i thonë arabisht, çdokush i cili kalon kufit. Arabisht e taga i thon ai i cili kalon kufit. Për shembull, një bardak që është i musht, i zbrazët, nëse e mush me ujë, edhe derdhet i thon arabisht taga, i kalon kufit. Po ai i cili adhuron dikan pos Allahit, ky është tagut, se ka adhuru i ka kalu kufit. A meriton mu adhuru njeri, gruja, pasuria, posti, hana, dielli, melaqet, xhinët, as pejgamberët nuk adhurohen. I kalon kufit. Janë disa vija të kuqe të cilat nuk guxon mi tejkalu. E si t'i kalon këto vije të kuqe në akide quhen besim i kotë, quhet arabisht tagut. Keq të kanë pas. E kjo hin te kaptina me adhuru Allahun një.